E Kurulla Tiranë-Durrës pritet të përfundojë brenda muajit mars të vitit të ardhshëm. Aktualisht mësohet se janë kryer 70% të punimeve fizike për ndërtimin e Kurullës, si dhe kanë përfunduar 90% të veprave të artit. Pavarësisht se linja e Kurullës Tiranë-Durrës vazhdon punimet, linja dhe stacioni i trenit të vjetër janë në punë. Treni bën aktualisht linjën Elbasanit dhe Shkodrës. Adriane Televizion gjeti në teren qytetarë që shprehen se vazhdojnë të frekuentojnë linjën e trenit për benefiktit që jep, duke mbetur kështu të apasionuar që nuk e kanë braktisur kur atë. Deri në Durrës na dash 1000 lek, 2000 lek për të dy, dy veta. Për një orë gjysmë. Shërbimi i trenit shumë mirë. Shumë mirë shërbimi i trenit. Dhe pasardia madhe, banja pastër, gjitha gjërat pastër. Me orari saktë, është saktë. Jemi shumë kënaqur. Dhe në gjitha gjonat, fjallë pasartia madha, gjitha gjonat, dhe jemi shumë kënaqëm, në për në një fjallë në leku, se ekonomia, ma ekonomike se urbane, se urbane të leku ma shumë, treni, dhe ma pak për halë gjithë për trektarë. Dërtimi pritet të përfundoj këtë vit, projekti do të sjellë modernizimin e linjës Tiranë-Durrës dhe do të siguroj një linjë të re të rëndësishme për të dyja qytetet në aeroportin e Tiranës. Pritet që në vijim të rehabilitimit të Kurullës nga projekti dhe shtimit të trenave të rinj mund të arrijet shpejtësia prej të paktën 100 km